Mirë, do të kemë tani një bisedë me Arber Agalliu, gazetar në Itali. Arber, të përshëndes, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Mirela. Atëre, ishte i pritshëm në fakt vendimi i gjykatës sot? Absolutisht po, absolutisht po. Kjo, si shtate ju, pra, kërkesat e 12 azil kërkuesve, pra që mbetën në Shqipëri, janë shqyrtuar nga një komision e kryesuar nga prefekture Romës, e cila mori vendimin pas intervistave video që janë bërë në lidhje pra nga Italia me qendrën pra e të gjatrës. Dhe sot në mëngjes, po, sot në mëngjes, gjykatësit romak nuk vërtetuan si që ishte e parashikueshme pra ndalimin e 12 azil kërkuesve nga Egjipti dhe Bangladeshi. Të shpëtuar natën e datës 13 tetor nga Guardia di Finanza dhe të sjedhë me anjen libra që shkaktoj shumë zëmërime këtu në Itali, duke qënë se ishte një anje shumë e madhe, me kapacitet shumë të madhe se sa 16 emigrantët që kishte në bord. Arsyeja është e thjesht pra, dhe pse ishte e parashikueshme, përgjigja gjendej në vendimin e gjykatës evropiane të drejtësisë të datës 4 tetor, si u tha dhe më parë, para hapjes së qendrave pra të emigrantëve në Shqipëri nën juridiksion italian, vendimi i gjykatës evropiane i datës 4 tetor reduktoi masivisht listën e 22 vendeve që Italia kishte hartuar pra si vendet sigurta ku mund të riadhësoheshin emigrantët e shpëtuar dhe të sjellë në Shqipëri. Vendimi thoshte se një vend për tu konsideruar pra i sigurt duhet të garantonte lirin pra çdo personi, nuk duhet kishte persekutime, diskriminime, abuzime, tortur ndaj askujt, siç u tha më parë. Si Egjipti dhe Bangladeshi në këtë rast, pra, nuk janë të sigurta për Evropën, edhe pse Italia i konsideronte ato vende të sigurta. Komisioni në Rom, pra, është prononcuar duke thënë se ndalimet nuk janë vërtetuar në zbatim të parimeve të detyrueshme për gjyqtarët kombëtar, pra italian, të shpallura nga vendimi fundit i gjykatës evropiane për shkak të pamundësisë njohjes së shteteve të origjinës së personave të ndaluar pra si vende të sigurta. Kjo ishte mëse parashikueshme. E qartë, megjithatë, ka patur reagimet më njëherëshme. Do doja dija cilat janë reagimet e politikës në Itali. Reagimi politikës ka patur një përplasje, ka patur përplasje politike pra midis qeverisë dhe opozitës, siç pritej. Kjo e fundit kërkon pra ndërhyrjen e Evropës, ndërsa majoranca ka ngritur gishtin kundër gjyqtarëve, që në fund fundit pra kanë zbatuar ligjin evropian. I kanë quajtur pra gjyqtar pro emigrantësh dhe gjyqtar pro opozite. Ministri i Brendshëm ndërkohë Matteo Piantedosi ka deklaruar se qeveria italiane do të apelojë deri në gjykatën e kastacionit. Megjithatë, pavarësisht nga vendimi i gjykatës, nga Palazzo Chigi, pra, nga qeveria italiane, bën të ditur se do të ecin përpara edhe pse, siç thash më parë, pra gjykata e hodhi poshtë pra. Dhe vendimi i gjykatës është i ekzekutueshëm më një herë, burime të konfirmuara për Euronews Albania bëjnë me dije se nisja e migrantëve do të jetë nesër në orën 9 të mëngjesit. Strukturat janë bërë gati për t'i përcjellë migrantët që në orën 9 të mëngjesit. Ndoshta betejë ligjore atje vazhdon. Pra qeveria do ta vazhdojë betejën ligjore me gjykatën që ka dhënë këtë vendim pavarësisht se vendimi do të ekzekutohet nesër, si duket dinamika, Arber? Atëre, punë parë, emigrantët nuk mund të lihen të lirë pra në territorin kombëtar shqiptar, siç e parashikon protokolli, pra këtë e ka përsëritur edhe kryeministri Rama në intervistat e fundit të lëna pra të dhëna për mediat italiane. Prandaj parashikohet kthimi i tyre nesër në qendrën e emigrantëve të Barit, me të mbritur në Bari, emigrantët do të kenë 14 ditë kohë, në të vërtetë që sot do të kenë 14 ditë kohë për të apeluar kundër refuzimit të kërkesës tyre për azil. Kërkesa e tyre për azil do të rivlerësohet sipas procedurave të zakonshme, që janë procedura që zgjasin shumë gjatë. Pra bëhet flet për gati një vit e gjysmë mesatarisht pritjeje. E qartë.
Do doja të dija se si është opinioni në Itali për sa i përket kësaj situate. Qytetarët e thjeshtë, si e bëjnë diferencën mes një marrëveshje politike mes Ramës dhe Melonit dhe dëshirës së mirë të shqiptarëve që t'ju a kthejnë nderin italianëve për atë pritje që ju bën njerëzve tanë për para 30 vjetëve se mos t'arojmë që ne ikëm me anije dhe na pritën italianët. Në fakt, kjo që ne morëm për sipër për të mbajtur emigrantët nuk është një kthim deri për italianët, duket se është një kolateral për Ramën dhe Melonin, por dua të di opinionin italian si është në lidhje me këtë. Nuk shiko, për te ato që janë paragimet në përjetet sociale, është normalisht që këtu është një sfit politike, mund të themi, një betej politike midis të majtës dhe të djathës, duke qënë se së shpeti do të kemi dhe ato që janë pra zgjedhjet rajonale, kështu që normalisht të dyja palët tentojnë t'ja hedhin topin njëra tjetër, kur i thonë, por gjë që është më interesante është se kush do të mbyllet në gjatër, sepse qendrat për emigrantët në Shqipëri pra rrezikojnë të mbeten bosh pas vendimit pra të sotëm qeve të gjyqtarëve, më fal, të Romës. Në Shqipëri mund të sillen vetëm persona nga 7 vendet sigurta që parashikon gjykata evropiane. Do me thënë, ata që vinë nga Kap Verde, nga Serbia, nga Malizi, nga Macedonia e Veriut, nga Kosova, nga Bosnia dhe nga vetë Shqipëria, do të mbyllin pra shqiptarët. Qeveria shqiptare ka gati një bukë të ndërtuar me kosto zero. Është pak qesharake. Kjo është situata aktuale pra e qendrave për emigrantët në Shqipëri. E kuptoj, mirë, unë të falenderoj shumë, Arber, shumë kënaqësi të bisedoja me ty, dhe ne do të kemi mundësi që të kontaktojmë edhe përsëri së bashku në lidhje për të ndjekur dhe dinamikën e kësaj ngjarje. Faleminderit, isha me Arber Agalliu, gazetar në Itali, i cili në fakt solli në vëmendje një pyetje që tani qarkullon tek të gjithë. Kush do të shkojë në qendrat e pritjes të ngritura për të pritur emigrantët që vijnë nga vende të sigurta për në Shqipëri?